Përshëndetje, jeni me emisionin javor Zëri i Ashkalinjeve. Shumë herë në kronikat tona kemi vënë në spikam rëndësinë e diversitetit në shoqërinë tonë. Shpesh kemi folur edhe për njërin tjetrin përmes traditës dhe vlerave kulturore të secilit në veçanti të komuniteteve. Ka shumë kohë që ka pasur iniciativa që në disa lëndë në shkollat fillore dhe të mesme të futën për mbajtje ku do të mësohet për kulturën dhe traditat e komuniteteve në Kosovë. Një nismë e tillë tashmë është në proces e më të synohet që nxënësit të njohin më mirë komunitetet rom, ashkali dhe egjiptian. Për këtë bisedua me njërin nga iniciatorët të ndjekim kronikën në vijim. Në tekstet shkollore po bëhet përpjekje për përfshirje të materialeve që pasqyrojnë kulturën, traditat dhe historinë e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Kjo nismë synon të rrisë gjithë përfshirjen dhe të pasuroj përmbajtjen mësimore me elemente që përfaqësojnë diversitetin shoqëror. Përmes këtij procesi, organizata Zëri Romëve, Ashkalinjeve dhe Egjiptianëve synon që nxënësit të njihen më mirë me vlerat kulturore të këtyre komuniteteve, si dhe të forcohet mirëkuptimi dhe respekti ndërmjet grupeve të ndryshme në shoqëri. Ky hap vlerësohet si i rëndësishëm për ndërtimin e një sistemi arsimor më gjithëpërfshirës dhe më përfaqësues për të gjithë nxënësit. Vendat teksteve mësimore të flitet se kush janë komunitetet ashkali, rom dhe egjiptian, sepse kemi vërejtë si organizatë që në tekstet mësimore që mësojnë nxënësit e shkollave, sidomos fillore, vetë mesme të ulta, por ato mesme të larta, shumë pak apo fare flitet se kush janë këto komunitete. Në këtë rast, qysh nga viti 2020, ne kemi inicu këtë kërkesën tonë tek Ministria e Arsimit dhe pastaj në vitin 2025 ose 2024 faktikisht, kemi arrit marrëveshjen e bashkëpunimit me Ministrinë e Arsimit që të inicohet dhe të punohet më shumë këtë aspekt. Dhe pastaj Ministria e Arsimit në bashkëpunim me ne ka hap një thirrje për ekspert ku janë përgjithë 3 ekspert dhe pastaj këta ekspert kanë punuar që të hartojnë materiale për komunitetin ashkali, për komunitetin egjiptian dhe për komunitetin rom. Pas hartimit të materialeve janë organizuar dhe trezat në javën e kaluar me përfaqësues të komuniteteve dhe aktivistë të këtyre komuniteteve, me secilin veç e veç, në mënyrë që të jepet kontributi i tyre dhe komentet e tyre në mënyrë që sa më mirë të përfaqësohen këto komunitete në tekstet mësimore. Bajrami thekson se pas marrjes së rekomandimeve nga përfaqësuesit e këtyre 3 komuniteteve, ka filluar një fazë tjetër, gjatë së cilës deri më 22 maj, pjesëtarët e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian mund të sjellin materiale dhe burime të ndryshme në mënyrë që ato të integrohen në materialet e përgatitura nga ekspertët. Normalisht që komunitetet në këto treza kanë pas komentet e tyre dhe kanë shprehur ato, megjithatë ato duhet të dërgohen edhe zyrtarisht qoftë përmes email-it apo edhe në mënyrë fizike në Ministrinë e Arsimit, konkretisht në divizionin për gjithëpërfshirje dhe komunitete në zyrën 207. Pas këtyre komenteve, pastaj prap ekspertët do të integrojnë ato materiale dhe pastaj do të organizohen prap diskutime të tjera me secilin komunitet veç e veç në mënyrë që të jepet verzioni final para se ato të integrohen në tekstet mësimore. Sipas Bajramit, këto materiale do të përfshihen në lëndet edukat qytetare, muzik, art dhe lëndë të tjera, pasi është vlerësuar se nuk duhet të përfshihen në lëndën e historisë, duke marrë parasysh kriteret e përcaktuara nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Fillimisht në diskutimet e para që janë bërë me Ministrinë e Arsimit, jemi dakorduar që fillimisht këto materiale të integrohen në lëndet që është për shembull edukata qytetare, muzika, arti apo dhe lëndë të tjera dhe momentalisht e kemi menduar që nuk duhet të integrohen në histori, meqense normalisht edhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka kriteret e veta dhe aktualisht një pjesë e madhe e komuniteteve e këtyre komuniteteve nuk kanë burimet akademike të cilat mund të integrohen sidomos në tekstet e historisë, megjithatë është duke u punuar edhe në këtë aspekt.
sidomos të komuniteti Ashkali po flas me efekt të veçantë, komentet kryesore kanë qenë se përket përojës së komunitetit Ashkali, burimeve të sa janë përdor, është shumë e rëndësishme të potencohet që për komunitetin Ashkali ka qenë jashtëzakonisht shumë e vështirë të sigurohen burime dhe materiale shkencore të cilat flasin për këto komunitete, dhe është dashur që të përdoren referenca apo burime konkretisht nga institucionet apo nga librat e ndryshëm siç janë për shembull librat tani më të ndjerëve zotërit Berat Qerimi apo zotërit Ali Berisha. Megjithatë, përveç këtyre burimeve është dashur të gjenden edhe burime të tjera të cilat janë me një farë mënyre të argumentuara dhe të faktuara. Këtu kanë qenë kryesisht komentet e para, pastaj komentet e tjera kanë qenë bëjnë që ka pasur pak material se i përket edhe traditave dhe kulturës së komunitetit. Megjithatë, arsyeja pse ka pasur jo material të mjaftueshëm kanë qenë pikërisht në mungesë të materialeve të cilat është dashur të gjenden nga këto komunitete. Unë po shpresoj shumë që aktivistët, politikanët, përfaqësuesit para se të kritikojnë dhe para se të marrin fjalë veprimin e fundit, fillimisht duhet që të sigurojnë materiale dhe duhet të sjellin materiale bashkë ne, sepse unë jam përfaqësues këtë rast, unë jam Ashkali dhe gjithë ne duhet të angazhohemi që të sigurojmë sa më shumë materiale për këtë komunitet, konkretisht komunitetin Ashkali, në mënyrë që të dërgojmë një ministrinë e arsimit dhe ato pastaj të integrohen. Konsideroj që komuniteti Ashkali për gjatë këtyre viteve që kanë kaluar ka bërë jashtëzakonisht shumë pak në sigurimin apo në shkrimin apo në argumentimin se kush është ky komunitet, pastaj edhe të shkruaj sa më shumë se çka përfaqëson kulturën, traditat dhe vlerat që ka ky komunitet. Gjithashtu është tepër shumë e vështirë për vetë faktin që komuniteti Ashkali deri në vitin 99, vitin 1999 është deklaruar si komunitet shqiptar apo komunitet tjetër, dhe gjithë kontribuentë nga ky komunitet nuk ka fakte të argumentuara të cilët para vitit 99 këtë rast janë shkruajtur ose janë deklaruar si Ashkali, dhe me këtë rast edhe grupet muzikore apo dhe artistët apo çfarë do lëmie tjetër është shumë e vështirë që të sigurohen burime. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ne duhet të ndalemi, sepse konsideroj që si komunitet kemi mjaft shumë për të vënë. Mirë, po mbi gjitha, konsideroj që integrimi apo përfshirja e komunitetit Ashkali në tekstin mësimore ka një rol shumë domethënës për ne si komunitet, sepse pas 26 apo eventualisht 27 viteve pas luftës, është mundësia që ky komunitet të përfaqësohet në tekstin mësimore dhe gjithë nxënësit Kosovë, pa dallim feja apo edhe pa dallim etnie, të mësojnë se kush është komuniteti Ashkali, dhe për mendimin ton është e mjaftueshme që spaku nxënësit ta mësojnë që komuniteti Ashkali ka prarjen nga Persia e lashtë, Irani sot të mësojnë se kush është ky komunitet dhe të mësojnë aspektet pozitive, sepse normalisht në momente kur për këtë komunitet nuk flitet në tekstin mësimore, atëherë nxënësit do të mësojnë nga rruga dhe normalisht nga rruga nuk mund të mësojnë në mënyrë më të mirë për këtë komunitet. Sipas drejtuesve të organizatës, futja e këtyre materialeve në tekste shkollore do të ketë rëndësi të madhe, veçmas në çështjen e diversitetit, si dhe njohjen e dallimeve ndërmjet tri komuniteteve. Fillimisht është shumë e rëndësishme të theksohet që vendosja e komunitetit Ashkali brenda teksteve mësimore si komunitet i veçantë, dhe pastaj komuniteti egjiptian si komunitet i veçantë, dhe pastaj komuniteti tonë si komunitet i veçantë, besoj që gjithë nxënësit në Kosovë, mirë po edhe mësimdhënësit, do ta mësojnë fillimisht dallimin se këto komunitete janë tri komunitete të ndara dhe kanë prerje të ndryshme dhe nuk janë të njëjta. Ky është fillimisht dallimi i parë dhe mësimi i parë që do ta kenë nxënësit në Kosovë. Pastaj, përveç kësaj, konsideroj që do t'ulet në masë të madhe edhe çështja e diskriminimit ka shik këtyre komuniteteve, sepse vazhdimisht ne jemi angazhuar se organizata dhe angazhohemi që të ketë sa më pak segregim dhe diskriminim ka shik këtyre komuniteteve, dhe në momente se ku të mësojnë për këto komunitete se kush janë, çfarë vlera kanë, çfarë tradita kanë, çfarë kontribute kanë për Kosovën, konsideroj që normalisht që do t'ulet segregimi dhe diskriminimi dhe stereotipën ka shik këtyre komuniteteve. Padyshim që me integrimin e këtyre teksteve mësimore ne do të angazhohemi pastaj në trajnimin e mësimdhënësve dhe në aspektet e tjera, në mënyrë që nxënësit të mësojnë sa më shumë për këto komunitete, por unë konsideroj që fillimisht është historike fakti që këto për herë të parë për këto komunitete po flitet brenda teksteve mësimore.
Bajrami u bën thirrje të gjithë pjesëmarrëve të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian që nëse kanë materiale dhe besojnë se mund të kontribojnë në këtë aspekt, t'ia përcjellin deri më 22 maj zyrtarëve të Ministrisë së Arsimit. Fila ime kishte me qenë për komunitetet që fillimisht është një akt historik që po bëhet në Kosovë, sepse për herë të parë po flitet në mënyrë ekskluzive për këto komunitete. Madje besoj që as në vendet e rajonit nuk ka diçka të tillë, por që flitet në venda tekstore mësimore për këto komunitete, cili do nga pjesëtarët e komuniteteve që ka materiale ose që beson që mund të kontribojë në këtë aspekt. Fillimisht lutet që deri më 22 maj ti po sjellni në Ministrinë e Arsimit konkretisht në divizionin për komunitete. Mirë, po nëse ka vështirësi gjëja ato normalisht mund të dërgojë edhe tek on, dhe pastaj ato mund t'i përcjell edhe në divizionin për komunitete. Mirë, po përveç kësaj është shumë e rëndësishme që edhe në rast që veç organizohen diskutimet publike, shumë e rëndësishme që ato të marrin pjesë dhe ta japin kontributin tonë, mirë, po normalisht kontributi jonë gjithmonë duhet të jetë në mënyrë konstruktive dhe jo vetëm për ta kundërshtuar atë. Theksohet se përfshirja e këtyre materialeve në lëndë të ndryshme shkollore do të ndihmojnë nxënësit të njihen më mirë me diversitetin kulturor të shoqërisë tonë. E njëkohësisht kjo do të ndikojë në ndjenjen e barazisë dhe bashkëtesës. Angazhimi i ekspertëve dhe kontributi i vetë pjesëtarëve të këtyre komuniteteve në këtë proces e bën këtë nismë edhe më domethënëse dhe më gjithëpërfshisuese. Kështu, kjo iniciativë, sipas Bajramit, shënon një hap të rëndësishëm drejt ndërtimit të një arsimi më të hapur, më të drejtë dhe më gjithëpërfshirës për të gjithë nxënësit në vend. Të nderuar shikues, faleminderit për vëmendje, bashkë mirëpafshim.